Shkëndërojë. Shkëndërojë gjithë mund e më mirë. Po. Po, shumë mirë është dhe gjonë regullështë. Nesër fillën duket kjo dhe mbromja këtu. Vjen edhe Luisin duket njësra këtu. Po. Të gratë ma pëdujnë me ordhaj, se mjo burrat me prisë, po, po kalë qefë. Po, mirë shumë. Jo, jetën një jashtë, apo? Po, së tri, po. Po, që sa ditë një arë këtu në Kosovë? Po, i morë që dhe ditë. Po. Edhe sa të qëtërani? Edhe një javë. Jo këtu në Kosovë? Po, vlojë, kam këtu në këmberë ma zveti pa mu zelë që jetë. Po, veç, a të ka fu diçka për jo ashtet? Gjithë. A të bjanë kështu gjithë vetë? A të bjanë? Po, na i durohat, na i diçka? Po, dhe na bjanë, na një mujnë, na në eruin bëmë. A ke shku? Jemë knosën e diaspora, respekt për gjithë diaspora. Kashtë të bote që janë hek vizat? Po, kam qenë, po, të bjanë Austri. Edhe ja u ka bu mik pritjen e njejtë që ja bujna në Kosovë? Ma mirë se na. Ma mirë se na? Po, vaj, vaj, vaj. Se po du ma mirë se na? Se po thamë se këta me tana në kam pritë ma mirë. Na s'kena, a ke tash pak e jemi edhe mundësit, a dimveq? Po. Mi zë s'ka po pritja prefekte. Mun besu unë me nëjë që ma mirë se na na presim. Qësa vite je në Gjermani? Gjermani jam pej 97-ës. Edhe që s'pëdo këtë jetë atje, besoj që tash jem su, po kur t'jan këtu në Kosovë, qysh, qa ndryshimi ka? Jeta ma bukur o këto, se veni jono, veni jem, këtu e kam rritë, këtu e jem, të me thonë rrinin e kom rritë këtu, po ka qenë foto që është do është iki, amo këtu është bukur. Po, që sa ditë kjo ardhë këtu? Kam ardhë që e këtë 5 ditë. Po, dhe qysh po do këtë tash Kosova, besoj që vjan gjdo vitë? Tri herë vitë. Tri herë vitë. Edhe, me të në që ka ndë një ndryshim, qyteti Skënderajit? Po, gjithë e ka ndryshim. Se së në herë, do me thënë... është ma mirë, apo? Ma bukur. Ma bukur edhe do me thënë do të kemi kujdes edhe matë mirë, do e respektojmë që që shoqin, edhe ma bukur. Ma mirë. Po, i ke planifiku pushimet, ku do shkosh? Isha në Zarë, do shkojmë në Vlorë, ndoshta. Në Vlorë. E për qenë, dhe më thanë, në Shqiprinë, e dënë? Shqiprinë e kemi dosh, kërë kemi qenë edhe të veqën. Po, ashtu. Sa ditë dhe qëndrësh atje? Nëse është do shkojnë Shqiprinë, dhe qëndrë 5 ditë. Qështë ndjesh kur vjanë këtu në Kosovë? Në Kosovë një na shumë i relaksunë edhe shumë me dëshirë vise vje në familje teme edhe në vendindje tonë ku jemi rritë edhe jemi shkollonë në këtë tonë Skënderaj. Po, besej që ju jeni meqë, kështu që jeni dojë sëtë? Unë rekam, unë rekam. Edhe je gëzu që të ka ardhë? Po, jemi gëzu që më ka ardhë dhe unë rea ditë që atë bënë heqë. A je gëzu që të ka ardhë vetëm kë? Me kejt familjen, me kejt familjen. Jo, dhe se t'ka puna i dhurata, diqka? Po, dhurata që shi e mëre. A ju bjan? Po, mëre dhe shumë bjan. Fakin e nëmë të shkujem atje dhurata me pri, me najt, më shetit. Po, që shi i ke planifiku pushimet këtë verë dhe këtu në Kosovë? Pushimet, zakonisht vim këtu një ku, po dhe një ku shkujem prek det pak. Po, me vendetin shqiptar? Shqiptar, normal në Shëngjen shkoj edhe ka një herë edhe në dorë shkoj. Apo me ndonë që nështë ta ka ndryshu qmimet këto standarte të janë rritë, si në Kosovë, si në Shqipëri? Normal qmimet janë edhe ku jem na, edhe këtu janë me një përqindje ma tepër, ma të lartë, mirë, po do të i përbalojmë, ne ku t'jem do të më kapë. Po nështë ta ju i përbaloni ma mirë se na këto, besoj që i kënë dëgju që në Shqipëri janë rritë qmimet shumë në bregdet? Normal këtu janë qmimet tepër të larta për këta, edhe për Shqipëris edhe për të Kosovës janë bukur të larta. Ne si jemi jashtë, e nime një zbritje të qmime, mirë po do të i përbaloj malet se këta qëmë. Qësh për ju do këtë këto atmosferë?